Përshëndetje, unë jam Arjani Dobroshi dhe sot deshta mi tregu për Launchpad-in apo për kthimin në përmjet webit në përgjithësi. Kjo është, që po shini, është faqja kryesore Launchpad-it, mund të gjeni në launchpad.net. Edhe që ofron kjo është një kontrollim të verzionit të softwareit apo kod bazar. Mandej ofron një mundësi për raportimin e gabimeve edhe kontrollimin e tyre, bugs, blueprints, prap për ka lidhje me software edhe gjetjen e domethënë krijimin e specifikacioneve për software. Mirë po, kësa herë unë dhe ta më nalë në translations, që është pjesa e cila përdoret për përkthim. Ubuntu është në fakt shumë e veçantë në këtë drejtim, për shkak se ofron përkthimin e softwareit e ka domethënë të integrum. Konkretisht, nëse shkojmë në editor teksti, program standard se vjen me Ubuntu, për editim tekstin, ndim, përkthej këtë program, do të shihni që do të hapet një faqe në Launchpad në gjuhën cilën ju e keni zgjedhur dhe ju të jenë përkthimin e këtij programi, pjesë që nuk janë përkthy apo nëse nuk është përkthy e fillimin e përkthimit. Ta shohim si do duket, kemi një sekondë deri sa të hapet ajo pjesë. Ja, kjo është faqja. E shihni që këtu i kena verzionin e Ubuntu-së në fjallë, paketë është gedit, disa programe janë paketë në veçanë, disa janë me paketa që cilat i përdoren për programe të ndryshme dhe ju nuk mund t'i shihni direkt. Pra kjo mënyrë bën punë vetëm për programe apo paketa që janë lidhur direkt me programe. E shohim që gjuha jonë është korrekt të zgjedhën, Albanian apo shqip. Shohim që editimi i fundit është bërë me këtë datë, me 21/4 nga Wilson Gjeqi. Edhe po ashtu një legjend të shkurt ku të regon e vogël, ku të regon që untranslated me të kuqe nuk kena të papërkryjnë në këtë rast. Newly translated in Launchpad, po ashtu nuk kena. Këto dhe më hënë përkime që janë përkryjnë rishtas edhe ndryshimet që janë bërë në Launchpad. Okej, na vazhdojmë ku kem atë. Ja, kjo është faqja e përkthimeve në Launchpad. Ubuntu 9.04 është verzioni i tanishëm i Ubuntu, kështu që do të shkojmë një herë aty. Si alternativë ju mund të punoni në projektet veçanta, pra këtu në gjatë. Shkojmë mbrapa projektet e veçanta që nuk janë pjesë e Ubuntu, ku ju mund të ndihmoni. Kjo, këtu janë gjitha gjutë cilat ofrohen, na i kena shqip, për momentin ka 65 kontribus, një pjesë dhe më thonë diku 15% është për këty, është finalizu edhe një 20% janë të pa për këtyne, dhe më 11% që janë për këtyne, të finalizune, 20% janë përkthyrishta, edhe pjesa tjetër 70% kanë me papërkthyer. Mirëpo, ju në jetën e përditshme nuk ishini këto shumicën e kohës. Të papërkthyer janë diku 303.000 stringa, që është një numër i madh. Së shoftë na vazhdojmë në Albanian për të parë çysh çka më i mendim. Okej, këtu janë gjitha paketat e që vinë me Ubuntu Gjanti, apo Ubuntu 9.04. Shumica e paketa në këtë faqe që në kanë përkthyne, përshamë në këtë rast, veç një gjësejti ka Advanced Topics, gjësejti ka 5 stringa, veç një egziston e pa përkthyne, a i dhe ta përkthejmë këta. Po hapët, një sekundë. Okej, kjo është domthonë një pjesë janë të përkthyne, këtu si thash, 5 janë gjithsejt, një është të papërkthyne, këtu janë disa të përkthyne. Advanced Topics është në gjuhën originale në anglisht, domthonë është përkthy temat e avancuara,
nga lulzimi në këtë datë. Një alternativë tjetër është ofru argumentet e avancuara. Mirë, por kjo është sugjerim. Sugjerim do më thonë që software-i, Launchpad-i vetë, në bazë të asaj çka ekziston veç në memorie edhe çka është përkthyer më herët, sugjeron alternativa. Këtë rast do më thonë që kjo alternativë ku ka përdoren në këtë paketë. Zubuntu Docs prej Sidrit. Okay, ta gjejmë shka nuk është përkthy, në fakt nëse dëni ma letë për mi qy shka nuk është përkthy, shkoni këtu në vend All Items, klikoni Untranslated Items, Change, edhe na jep veç ato që nuk është përkthy. Okay. Në fakt kjo është një nuk është shumë e rëndësi, është kush e ka përkthy, kush ka ndihmuar në përkthim. Nuk mund të ndryshojmë. Kjo, ajo bëhet automatikisht prej softwareit edhe i liston gjithë personat që kanë ndihmuar.